Sot u certifikuan subjektet e para politike që kanë aplikuar deri më tani për pjesëmarrje në zgjedhjet lokale të 17 tetorit. Përveç listës guxosh, certifikuar edhe një iniciativë tjetër qytetare për pjesëmarrjen në zgjedhjet për kuvend komunal të Istogut. Zyrtarë të KQZ-s kanë informuar se që nga qershori kanë filluar përgatitjet për organizimin e zgjedhjeve lokale, e të cilat do të mbahen me 17 tetor. Por të diskutuar më shumë rreth para përgatitjeve zgjedhore, në studio të ftuar kemi zëdhënësin e KQZ-s, zotin Valmir Elezi. Zotin Elezi, faleminderit që sot jeni me ne. Faleminderit shumë për ftesën e mirë se vini. Dhe para se të fillojmë bisedën, dua ta lexoj një publikim të Lidhjes Demokratike të Kosovës, të cilët tashmë i kanë bërë të ditur kandidatët për kryetar të komunës, ku thotë se në mbledhjen e mbajtur sot, kryesia e LDK-s vendosi që Lutfi Haziri të jetë kandidat për kryetar të komunës së Gjilanit, zotëri Anton Quni, kandidat për kryetar të komunës së Prizrenit, Ilir Ferati, kandidat për kryetar të komunës së Istogut, Hyrie Dobrunaj, kandidatë për kryetare të komunës së Deçanit, Burim Krasniqi, kandidat për kryetar të komunës së Rahovecit, Besim Hoti, kandidat për kryetar të komunës së Klinës, Bajrush Hoti, kandidat për kryetar të komunës së Malishevës, Bejxhet Gjeladini, kandidat për kryetar të komunës së Dragashit, Jeton Biçkaj, kandidat për kryetar të komunës së Kamenicës, Rushdi Shehu, kandidat për kryetar të komunës Junikut. Përveç zyrtarizimit të kandidaturave, kryesia LDK-s ka marrë vendim për formimin e të gjitha shtabeve zgjedhore të degve dhe të nëndegve me qëllim të organizimit sa më të mirë të këtij procesi, thuhet në njoftimin e Lidhjes Demokratike të Kosovës që e ka publikuar para pak minutash në rrjetin social Facebook. Zotë Elezi, edhe njërë faleminderit që ne sot me ne dhe më intereson të adi se për çfarë certifikime është bëhet fjalë. Po, do më thënë aktualisht është duke u zhvilluar periudha zgjedhore, pra kur KQZ-a pranon aplikimet nga ana e subjekteve politike të cilat duan të certifikohen për të marrë pjesë në zgjedhjet e 17 tetorit dhe gjithashtu këto subjekte kanë për detyrë të dorëzojnë edhe listën e kandidatëve qoftë në garën për kryetar komuna apo për kuvende komunale. Zotë Elezi, të lutem, më vjen keq t'ju ndërpres, shpresojmë na mirë kuptoni, tani duket se po spulohet në këto momente shtatorja e ikonës të son Fadit Vokrit, po që se kemi në transmitim të drejt për drejt, duket se nuk e kemi, do të mundohemi të lidhemi drejt për drejt, dhe i dira tëre pa diskutim se të vazhdojmë bisedën në studio. Pra, po flasim për dy nisma qytetare, si që ta t'ju nëse s'ka bëj, që janë nuk kandidojnë me në për të gjitha komunat e Kosovës. Deri në këto momente që flasim, janë 6 subjekte politike që kanë aplikuar për të certifikuar për pjesëmarrjen në zgjedhje. Zyra për regjistrim partive politike ka shqyrtuar materialet, dokumentacionin e dy prej këtyre subjekte, e dy nga 6 prej këtyre subjekteve politike. Bëhet fjalë për lista Guxo dhe një subjekt tjetër politik, iniciativa qytetare Bashkë për Istogun, të cilat pra sot kanë përfunduar procesin e certifikimit sa i përket pjesëmarrjes në zgjedhje. Lista Guxo ka aplikuar për të certifikuar për pjesëmarrjen e zgjedhjeve për kuvendin komunal në Ferizaj, ndërkësh iniciativa qytetare Bashkë për Istogun për pjesëmarrjen e zgjedhjeve për kryetar komune dhe për kuvend komunal në Istog. Janë edhe 4 subjekte të tjera politike, 2 prej tyre janë kandidatë të pavarur dhe 2 tjera parti politike, të cilat materiale, dokumentacioni tyre është duke u shqyrtuar nga zyra e partive politike dhe në mbledhje të radhës kur tjetë gati, KQZ-a sigurisht se do të marrë vendim konform rekomandimit që do të ketë nga zyra. Do të thotë aktualisht është duke u zhvilluar kjo periudhë, deri më tani nga 17 qershori deri më sot 23 korrik, pra janë vetëm 6 subjekte që kanë aplikuar për të certifikuar. Deri kur kanë kohë këto subjekte politike? Afati i fundit i subjekteve politike që duan të aplikojnë për të certifikuar për pjesëmarrjen e zgjedhjeve, data 16 gusht. Pra, që nga fillimi i këtij procesi deri në mbarim, janë gjithsej të 60 ditë në dispozicion të subjekteve politike që duan të marrin pjesë në zgjedhje për të paraqitur aplikimin e tyre dhe kandidaturat e tyre dhe natyrisht që Komisioni Qendror i Zgjedhjeve pastaj shqyrton këto materiale, dokumentacionin që paraqesin dhe merr vendim për të certifikuar ose jo këto subjekte dhe kandidatët. Dhe ka, do të ketë, më intereson të adi proceduralisë si shkan, do të ketë mundësi për ankesë?
Sa i përket do thot Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, të gjitha listat e kandidatëve të cilat do t'i pranojnë natyrisht se do të bashkunojnë me institucionet të tjera me qëllim të verifikimit nëse janë në përputhje me nejë 29 të ligjit për zgjedhjet e përgjithshme. Kynen ka specifikuar rastet se kur një person nuk mund të certifikohet si kandidat për të garuar në zgjedhje. Pra do t'jenë disa institucione që KSZ-ja do t'i dërgoj listat e kandidatëve për t'i verifikuar. Janë disa ministri, Ministria Punëve të Brendshme, Punëve të Jashtme, pastaj Ministria Mbrojtjes, Agjencia Kosovës për Inteligjencë dhe natyrisht edhe Këshilli Gjyqësor i Kosovës. Nga këto institucione, pra do të kërkohet varësisht se cili institucion çfarë fushë mbulon, do të kërkohet përgjigje nëse kandidatët që kanë aplikuar janë në përputhje me nenin 29. Unë kam këtu me vete ligjin për zgjedhjet e përgjithshme dhe ky nen do të thotë specifikon raste se kur një person nuk mund të jetë kandidat, ta zëm nuk mund të jetë gjykatës apo prokuror në Kosovë si gjithë, pastaj pjestar i forcës së sigurisë, i policisë Kosovës, i shërbimit doganor, i agjensisë Kosovës për inteligjencë, pastaj kryesues si një agjencie të pavarur, përfaqësues diplomatik, i dënuar me vendim të formës së prerë për vepër penale nga gjykata në 3 vitet e fundit, nëse me vendim të gjykatës përfshirë atë të BZAP-it, është hequr e drejta për të qenë kandidat. Pra, çdo njeri nga këto institucione që unë i përmenda mbulon një fushë të caktuar nga e cili mund të marrim përgjigje për kandidatët që paraqiten në KSZ dhe pastaj KSZ-ja natyrisht pasi të marrë këto përgjigje vendos lidhur me certifikim nëse jo të ndonjë kandidati qoftë për kryetar komunal apo për kuvend komunal. Po, dhe me qenë se jemi në muajt, po kalojmë në muajin, jemi në muajin korrik ku kemi shumë bashkat detar. Interesimi të reprezentimit parlamentare ka qenë mjaft i madh. Është interesim i njëjt edhe për të marrë pjesë në zgjedhje lokale ku gjithmonë ku flasim për diasporën? Nëse flasim ta zëm deri para zgjedhjeve të fundit parlamentare, natyrisht se interesimi për të marrë pjesë në një proces zgjedhor lokal ka qenë me ulët, krahasuar me parlamentare. Ta zëm vetëm në, unë kam këtu disa prej statistikave, në zgjedhjet e vitit 2017, pra të fundit lokale, numri aplikimeve ka qenë 12.000, por vetëm pak muaj më vonë, pak vite më vonë, do të thotë kryembajtur ato parlamentare në 2019 dhe pastaj ato të 14 shkurtit, shifrat e pjesëmarrjes në proces zgjedhor nga zhvendit kanë qenë shumë fish më të larta. Ta zëm vetëm në zgjedhjet e fundit parlamentare të 14 shkurtit, më shumë se 100.000 qytetarë kanë fituar të drejtën për të votuar nga jashtë Kosovës. Ndërkash, ne aktualisht jemi në periudën pra kur po presim aplikimet për të regjistruar si votues jashtë Kosovës dhe vetëm në fund të këtij procesi, me datë 18 gusht, ne do dim sakt se sa është numri i qytetarëve që kanë kërkuar të drejtën tyre për të votuar përmes postës. Pra, nga data 10 korrik deri më datë 18 gusht, të gjithë shtetasit e Kosovës me të drejtë vote që jetojnë jashtë Republikës së Kosovës dhe që plotësojnë kriteret ligjore mund të aplikojnë për të regjistruar si votues jashtë Kosovës. Natyrisht kriteret shtuat të plotësohen. Natyrisht se përveç kësaj do të thotë përveç shtetasit të Kosovës të drejtën për të aplikuar kanë edhe ata apo ato persona të cilët nuk janë shtetas Kosovës, por kanë të drejtë të jenë shtetas në bazë të ligjit për shtetësi. Detajet, mënyra, hapat që duhet të ndiqen janë të publikuara të gjitha në veçantë të KSZ-s, edhe formularet përkatës. Mënyra aplikimit është fare thjesht, pasi të plotësohen të bën gati të gjitha dokumentet, ato mund të dërgohen ta zëm në ndonjërin nga email adresat e shërbimit votues të KSZ-s dhe gjithashtu ky aplikim mund të bëhet përmes faksit ose faut postar, por bazë praktikave po thuaj se mbi 90% e aplikimeve që bën përmes email adresave sepse është një lehtësi e madhe që e ka krijuar Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Pra do të presim përfundimin e procesit të regjistrimit për ditur saktësisht sa është numri i atyre qytetarëve që duan të marrin pjesë si votues jashtë Kosovës në procesin zgjedhor. Të dhëna që kemi të fundit, pra të datës 22 korrik, flasin se janë diku në rreth 1.300 aplikacione që kemi pranuar për të regjistruar si votues jashtë Kosovës, për i tyre janë aprovuar 1.208, ndërkësht 87 të tjera jo, për shkak se nuk kanë plotësuar kriteret juridike, me gjitha të shërbimi votues edhe ka kontaktuar me këta qytetar, i ka dërguar në fakt email adresë, email këtyre qytetarëve për t'ju dërguar për dokumente shtesë që duhet t'ju dërgojnë në mënyrë që ta arrijnë të regjistrohen si votues jashtë Kosovës. Është më rëndësi të themi se të gjitha ta
që arrinë të regjistrohen si votues jashtë Kosovës, do të mundet të votojnë përmes postës në një fazë të mëvonshme, e cila fillon më 15 shtator, dhe flet votimet duhet të pranohen nga KSZ-a më së largë deri më datë 15 shtator. Pra, kaq në pika shkurtër asaj përket procesit të regjistrimit fillimisht të votues jashtë vendit, por edhe të votimit pastaj përmes postës fazë më vonshme. Po, dhe i qytetarëve brenda Kosovës ju ka mundësuar ndrimi i qendrës së votimit brenda komunave ku ata jetojnë. Pse keni parë të arsyeshme ta merrni këtë vendim? Është detyrë e KSZ-s që qytetarët votuesit t'i ofrojë sa më afër vend votimit të tyre në mënyrë që të mos kenë nevojë të shkojnë shumë larg adresës banimit ku ata kanë. Dhe natyrisht se ndryshimi i qendrës së votimit është i mundur nga KSZ-a vetëm brenda komunës së njëjtë, ndërkaq për të ndryshuar ta zëm vend votimin nga njëra komunë në komunën tjetër, kjo mund të bëhet vetëm duke ndryshuar dokumentet apo duke ndryshuar vendbanimin që shkon kjo përmes institucioneve tjera, siç është qendrat komunale të regjistrit civil, dhe natyrisht do dhëna që ati parashitën pastaj reflektohen edhe në listën votuese e cila buron nga ekstrakti i regjistrit qendror civil. Pra të gjithë qytetarët të cilët e shojnë të nevojshme të ndryshojnë, të ndrojnë qendrat e tyre të votimit brenda komunës ku ata janë aktualisht votues, mund ta bëjnë fare thjesht në dy mënyra. E para është që në faqen e KSZ-s ne kemi vendosur një aplikacion. Në atë aplikacion kërkesa mund të bëhet fare thjesht duke shënuar numrin personal dhe duke zgjedhur qendrën e votimit se ku dëshironi të votoni. Mënyra tjetër është që të vizitohet Komisioni Komunal i Zgjedhjeve në komunën përkatëse për të plotësuar formularin, paraqitur kërkesën dhe natyrisht pastaj edhe kërkesë miratohet brenda pak ditësh. Do thotë nuk është ndonjë procedurë e komplikuar? Jo, jemi munduar ta lehtësojmë sa më shumë, edhe në proceset e kaluara kemi përdorur këtë aplikacion, do thotë ndryrimin e qendrës së votimit nga shtëpia, kjo mund të bëhet përmes telefonit, fare thjesht përmes aplikacionit që është i vendosur në web faqen e KSZ-s dhe është e thjesht as pak e komplikuar kjo procedurë për ndrim qendrës së votimit. Streli, si fendri shumë për kohën tuaj, do t'ju kemi tash gjithnjë më shpesh në studio tona, ma për asy se na presin zgjedhjet lokale shumë shpejt. Faleminderit juve për mundësinë. Të ndëruar shikues, me kaq po e përfundojmë magazinën informative Imazhi ditës. Miru pafshim.